إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله استندروار صوت يمي ديتا شتات ميت أبو شتات ميت أتات ميت رمضانيت نكدت سيكيودت ka ndodh në historinë një ndryshim i madh në sipërfaqen e tokës. Në këtë ditë, ditën 17 Ramazan, ka ndodh një luftë e cila e keni dëgjuar prej hoxhallarëve, lufta e Bedrit. Ne nuk do të flasim se si ka ndodh lufta e Bedrit, por ne do të mundohemi dobit dhe mësimet prej kësaj që ti marmi. Edhe pse kjo luft nuk është sikur luftrat të cilat përgaditën tash, është kon një luft me pak njerëzi, me pak përgaditje, dhe nuk kanë dalë për luft në esencë. Ata kanë dalë për një karavan, pastaj janë balafaqu me diçka tjetër. Kjo luft ka ndodhë në vitin e ditë të hijretit, pas që ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hijret. Kjo është kon përleshja e parë mes pasuesve të imanit të uhidit dhe atyre të kufrit të shirkit. Mes ushtarëve të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe ushtarëve të tagutit Ebu Gjehlit. Komandanti kësaj ushtrie ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kurse komandant i mushrikave ishte Ebu Gjehli bashkë me të tjerat. Kjo thamë luftë kon, nëse mere shikon në madhësinë, në numrin, në prezencën, nuk duket që shumë. Edhe pse ka khilaf që a 314, a 15, a 17, a 19 janë kanë sahabët, po thuaj prap numri është i vogël, krahasim me mushrikat të cilët janë kanë të 900.000, musliman kanë pas vetëm 2 kuaj, o dhe ato tjetë kanë pas 200. Me gjithë atë, edhe kjo nuk ka zgat kush i sa ditë. Në gjuhën e poplit që i thojnë një paradite. Me aq kam barue. Vritën prej sahabeve radiallahu anhum 14, dhe thotë dita e parë, momenti i parë ku fillon shehidllëku, prej këtë moment. Dhe kjo do të vazhdojë deri në kiamet. Kjo nuk ndalet. Kështu e ka bëu Allahu subhanahu wa ta'ala. Vritën 14 prej sahabeve radhiyallahu anhum, vritën 70 prej mushrikave, zien rob 70 prej mushrikave, normal, kjo është një fitore e madhe dhe mbaron me kaç. Por ajo dallimi i madh çka ka ndodhur, është kon ndarja. Lufta si numër, si kohë, marrin e kohën kon shumë e thjeshtë. Por do me thonja rëndësia kësa është kone madhe, se është nda tash kufri pre imanit. Besimi edhe imani e kota me të vërtetën. Pse?
Se kjo nuk u konë letë për sahabat radiallahu anhum. Se sahabat radiallahu anhum, 13 vite në Mekke jenë vra, jenë pre, jenë masakru, ju ka morë molli, e kështu me radhë. Edhe ato nuk kanë pas për leshje. Tëri në jarë kur popli shkatën kur të mbushët shpirti. Odhe sahabe në jarë unë kam mbushë shpirti, ja Resulallah, për në jabë leje marë, edhe ne të kalzen fort, ka thënë, ja. A di që ka të thote, 13 vite ti mësë për leshjes me kërkant? A di që ka të thote, 13 vite mësë me pas lëvizja? E tash, minjëherë me dalë, me u balafaquë, me një ushtri, nuk është të në letë. Për e kësaj deshti Allahu subhanahu wa ta'ala, që sahabeve t'ja u thënë atë frigën që mos të ekziston as pak frikë zemrat e tyre, se këto ka mundësi që të përleshën dhe të fitojnë. Në këtë moment, do të të shbon darja e vërtetës me të kotës, po ashtu, periudha e sabrit dhe durimit, se janë konë Mekka, para luftës së Bedrit sabër, të ka marrë mallin sabër, të ka vjedhat sabër, të ka vra sabër, ka e kështu me radhë. Por tash prej Bedrit tek Neina ndrojnë meselet. Tash do të mos guxon të mprekësh se edhe unë kam mundësi me të kthi. Tash është pozita jonë që ne të mbrojmë vendin tonë, të mbrojmë derin tonë dhe ne të sulmojmë. Do të prej Bedër kanë ndru këtë matematika në sipërfaqen e tokës. Do të ju kanë qumë mesaj gjithë mushrikave që presët e tanej mos gabojni që ta prejkni apo të mendojni me sulmue me dinën e pejgamberit alaihi salatu wassalam. Kjo ka marrë mjemën të madhë lufta e pare Bedrit, për këtë ju kanë thonë në sahabeve Bedri. Bedri du me ka që ka prezentu në Bedër. Si kur ta shtë në, a, dimi një shës jam unë, a? A do të thotë, a valla po, tamam, se këto janë sebeb që kina impun, këto janë sebeb që i kina shqip, këto janë që kështu, këto janë këtu, këto janë këto, këto janë sebeb se... A këtonë, ka respekt, a mën e Bedrit dhe ka dalim, se të sahabe janë kanë, radiallahu anhum, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por një krasim thjesht desha me pru, do thotë që sahabët radiallahu anhum, do thotë janë dalua ata të cilët kanë marë pjesë në luftën e Bedrit. Teresa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam boi ke dua e lut ka Allahun subhanahu wa taala, ya rab ma jap atë që më ke prëntu, besën që kemë ndihmu. Para mendojni pejgamberi Allahu të ka ngritur dorët kështu lart. Teresa i ka rrahë petku që ka pas mbi supe. E ka lut Allahun subhanahu wa taala dhe ka thonë nëse shkatrohemi ne e ki grup që janë sahabët këtu në Bedër, atëherë kush do ta adhurojë pas nesh? Do thot lufta e Bedrit pas ka qenë momenti ku është ekzistimi i muslimanëve besimtarëve, a do të ekzistojnë apo nuk do të ekzistojnë. Edhe pse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u shkon pejgamberi fundit e ka ditë që s'ka pejgamber tjetër, me humbjen e muslimanëve, me humbjen kët, atëherë kush do të vjen mrapa që do ta adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Kështu që Allahu subhanahu wa taala dashti që të fitojnë sahabët dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prej kësaj, prej mësimeve të luftës së Bedrit, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para luftës është konsultuar me sahabët, prej mësimeve. Gjatë luftës është konsultuar me sahabëve, pas luftës të Bedrit është konsultuar me sahabët. Tre periudha. Prej kësaj ne duhet marrim mësim se ne para se të marrim një hap, të konsultohemi gjatë procesit të punës, të konsultohemi, pas marimit të konsultohemi. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam don ta marrë mendimin e ansarëve, thotë çka po thoni o burra? Abu Bakri thotë ja Rasulullah ne me ti. Çka po thoni o burra? Omer radhiyallahu me ti ja Rasulullah. Çka po thoni o burra? Miqdadi thotë me ti ja Rasulullah. Si thojnë atë që shi ka thonë në Musës jahudit, shkoti me zotin të të lufto, a kur të shlironi të në nevina, të në kolaj, hazër e kena ne. Pejgamberi Allahut nuk ka dash gjithë këto që kanë folë, jënë konë muhajgjirë, jënë konë që kanë ardhë prej Mekës. Apo? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dash të marë mendimin e ansarve, se ansarti kanë bëhë konak pejgamberit alaihi salatu wasalam. Shumë kolaj është i në shpi tjetër kujt me qelë front, apo?
E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë, çka po thoni o burra? Sa'd ibn Mu'adh po shkon i pari i ansarve. Dhe ka kuptuar se çka don pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ka thënë ja Rasulullah, sikurse ti don mendimin ton, ne çka thojmë? Se këto kanë marrë besatimin që të ta mbrojnë pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Edhe do ta dëgjojnë në vështërsi edhe në lehtësime. Thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, po, thot ja Rasulullah të kina besuar. Ja Rasulullah, kështu, ti ka ardhur me të vërtetë e kështu me radhë. Thot ja Rasulullah, thot ne jena pasteje. Po thot ne nisente kena. Ne jeni sabërli kur ti në front. Çka i thot? Sa'd ibn Mu'adh, thot ne jena sabërli në luft. Nuk jemi çot shkollaj. Do të më ne kur të hina, ai do ta bëj matematikën mirë ai hasmi tjetër. Pastaj jemi besnika kur takohemi me armikun. Nuk shlojmë pa një kollaj. Thot ti ja Rasulullah, ka të duash merë përpaqe, ka të duash i shpall luft ne jena me ti. Do të çon po më porosisht për këtë situatë. Atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, don Allah subhanahu wa taala, që nisën edhe ecin. Kjo është kanë para konsultimit. Konsultimi gjatë luftës e morën pozicionet, edhe vjen njëri prej sahabeve, Habab ibn Mundhir, dhe i thotë ja Rasulullah, këtë pozicion që e ke marr ti tash, a është wahji, a është shpallje pe onest Allahut që zguxojmë me prekne? Zgudzojmë me lëviz, zgudzojmë me ndërhi, apo është një ide që ti e ke pa? Thot jo, kjo është ide, strategji lufte. Thot e sa i përket strategji lufte, vendi ku i na dorë nuk ka strategji lufte. Do të ndrojmë pikën. Nuk ka strategji, ti e ke pa, më nuk ka dhe. Se kjo kanë, njëri, cili ka njoftë që është që në ushtarake. Pastaj, e ndrojnë pozitën, pre kësaj nga tregon që i pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka marrë mendimin e shokve të vetë, nuk është konë fanatik në mendimin e ti. Unë e kam thonë dhe kjo punë baran. E merë mendimin e këti sahabijut, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe levizin pozicionin. Konsultimi pas luftës, pas që mbaron lufta, që ka thamë fillim, vritën 70 prej mushrikave, edhe zinë robë 70. E mirë, me këto është e që ka dhe të bajmë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dalë me sahabë, me Abu Bekr, me Omer. Sahabët, thotë, çka po bëjmë me këto njerëzit? Si po ja bëjmë me këto? Abu Bekri ndalë, thotë, ja Rasulullah, këto është mirë me pare. Ne të paguin tatim, ne të paguin do të thotë fidjen, edhe ja ulshojmë rob. Ne të bim pare, thotë, se kanë pare. Këto parët ne i shfrytëzojmë në davet, me ndihmën e dinin Allahut. Thot ja Omer, thot valla ja Rasulullah, spajtona me shokin tem. Ha? Thot valla, ti thuj Halis radiallahu anhu që prejtë qafën akilit, mum thujem që atë dhondrit tem, kona që tjetë, që atë dhondrit tem, të pastroj, unë me ndoj kështu ja Rasulullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka anu e ka mendimi e Abu Bekrit. Nesër në mëngjes, shikon Omer ibn Khattabi po qan Abu Bekri radhiyallahu anhu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shkon Hazreti Omeri, thot, çka ka ndodh? Çka ka problemi? Pse qan ja Rasulullah? Thot, apo më tregoni pse qan të qaj me ju, edhe nëse nuk asoj për të bona kurse qaj me ju. E pasaj tregon që Allah subhanahu wa taala ka zbrit ajetin që nuk i takoni pejgamberit Allahu të ketë rob. Teri sa të vendosën të bon më kamës fuqi në tokë. Shikoni? Do të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka marrë, është konsultu me sahabët radhiyallahu anhum. Prej mësimeve të luftës së Bedrit është që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka bon një mënirë, një metodë tjetër të luftës në Bedr. Të arabët o konë, strategjia e luftës, mënyra e luftës e kanë msho sulmohik si luftë guerrile. Bon një hile, një trik, një sulme dhe hik. E pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka marrë dhe i ka radhit safët safe, që së kanë të arabët, kjo e njohur.
i ka radhit ato që jenë me shtiza, i ka radhit ato që jenë me shigjeta, kështu i ka radhit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thot inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanan marsus, Allah subhanahu wa ta'ala i don ata të cilët luftojnë në rrugt të Allahut, të cilët janë sikur një saf, sikur një dërtes solide. Kjo do të thot ka kon një strategji e re që e ka përgatit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e cila nuk u kon te arabët. Prej mësimeve është prej mësimeve të në Bedr që marrëm dhe dobive është se pejgamberi alaihi salatu wasallam ka dalë në Bedr para kurejshve. Ka përgatit terrenin, i ka radhit safat radhiyallahu anhum, derisa kur ka ardhmë prendu dielli vetëm se ja ka pas këthi shpinën djelit. Se djelit kur të bjenë sy, ti mërësit nuk shë. Dhe do të mëngjesi kjenë bas shpinë, më përëndim prapë vjenë bas shpinë. Për shqip një saj menqët për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, dhe do të gjdo sandë nuk e ka bojë, hajtë se për e bojë, por është kanë dalë sallallahu aleyhi wasallam dhe ka mendua alayhi salatu wassalam. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka nxit sahabët radhiyallahu anhum, se momentet kur janë këto momente është pak zor. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka motivue njëri prej ngjarjeve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë kumu ila jannatin ardu as-samawati wal ard, janë kënd të nëjnë sahabët radhiyallahu anhum dhe i thotë quni u burra se gjërësia e gjennetit është sa toka dhe qieli. Quni u burra se gjennetit është sa gjërësia tokës dhe qieli. Si kur tashme në thonë njëni, vjen të dera që ati, e qëllë dera dhëtë, o gjemot, mulni se që ati njëni ipke ka 15 mjero bakshish. A këshim dalë? Allah këshim dalë. Këshim dalë, Allah i se bagi. A këtan, e dhëtë bakshish pak thim, ha? E, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju thot sahabeve, qoni se gjërësia e xhenetit të Allahut është sot toka dhe qielli. Para mendo. Me ta mundsua Allah subhanahu wa taala. A shkon njëri prej sahabëve duke hangur disa hurma. Ya bam bakhin bakh. Kjo fjalë përdor gjuhën arabe kur diçka interesant, e çuditshme. Thot vallahi kona gjatë derisa të jetoj ti hash të hurma. Katra pesë koka hurma gjatë në dunjë. Pse kur e ka mendu xhenetin e Allahut, i ka lënë çdo hurma dhe ka dalë në afran. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka luajtur rolin këtu edhe si ti motivoje sahabët radhiyallahu anhum. Terisa pejgamberi alayhi salatu wassalam atë shumë që ju dha sahabeve vullnet, ju tregoi ke se udhëhecit e mushrikave ku kanë muvra. Para mendojni. Halo pa nis lufta. Vendi filonit që tu është. Vendi filonit që tu ashtë, vendi filonit që t'jashtë, la ilaha illallah. A di shka të thotë të tregon dykush që një njerit i e kosindron i madh, i fuqishëm, me pozit në çdo aspekt, në çdo sferë të jetës, dhe vjen për nga meri sallallahu alaihi wasallam, tregon t'i zënë që këtë vend ka mu vra, Allah i kështë një vullnat, pasaj t'i e pretë çdo moment, si kur iftarin që e presim, çdo moment hurma t'i kje t'i para, ujin e ke, a mu zguzonu i prakteri, sa thotë Allahu akbar, imam, muezini, ezani. E sahabët radhiyallahu anhum janë përmalue dhe janë qetësue shpirtnisht se kjo do të ndodhë ka sot 13 vite të cilat, 15 vite gjithë të cilat në kanë bo zullum dhe padrici. Prej mësimeve që e marna prej luftës së Bedrit është që duaja është arma më e fort. Edhe pse në në vjen bërziti ngrem durt, në vjen bërziti në kohën e sifirit, në vjen bërziti as godna sejshdën, në vjen bërziti ul në ambas farzit, i bëjmë të spin dhe të bëjmë doa, për më njerë dalmi, se për naftohet espresso jashtë. Apo e lomë pa mushterit di kanë duqan. Pa e kini po, selami, as dhikrin, as doa, doa të pranohen pas farzit. Si t'ja për selam. Të të me lutë Allah, subhanahu wa ta'ala, do të se duat janë, duaja është kryesorja, arma më e fuqishme. Se di që do të duat, do të duat të i tash kërkon, o Allah, më dimon. E luta, kërkon prej Allah o tanë, kjo është fuqia më e madhe. Dhe ja kanë dojt një vend për nga meri sallallahu alaihi wasallam që Ebu Bekri edhe Muadh, Saad ibn Muadhi, kanë nëjnë
si shator e ka më pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sa'd bin Muadh ka lut rolin e truprojes, ka nën para çadrës, shpatën e ka xer hazar, jon kallam hazar. Zguzon kush me lviz aty. E pejgamberi sallallahu alaihi wasalam duke lut Allahun subhanahu wa ta'ala. Duke lut Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahu t'i japë ndihmë dhe Allahu t'ju ndihmon. Dhe mos të zhduket ki grup i besimtarve. Sa njerëzi kanë parë sundime dhe mbetri me duan e njerëzit të drejt e ka shkatruat qeverisje. Sa prej njerëzi nuk kanë pas as një send, me duan kanë arrit që të mbanë pushtet, duke i lutë Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe pse njerëzit e kusendrojnë ajtë se thjesht, nuk o thjesht, se ti mbështetësh Allahu të lumit Allah. Kur të kërkësh prej Allahu subhanahu wa ta'ala që gjdo sen që eksiston tokë dhe në qiel, jën dur të Allahu subhanahu wa ta'ala që a i thot kun fe jekun. Prej kësaj, kuptohet prej mësimeve të Bedrit, ashtë që pa tjetër të ketë ndarje dhe dalim mes imanit dhe kufrit, mes besimit edhe kufrit, mes të vërtetës dhe të kotës, pa tjetër, nuk ka mundësi. Edhe pse pretendim, thirje, bashkimi feve, të jetojmë të qetë, të jetojmë bashkë, mule, thiri ftara, popa, popavica, broj, krejta, kupton, katë kanë mrije, a di se të ne qetë, po dojna siguri, rahatin, dunjo, knejna, haj, ftarin, anjena, të qonë raketat muslimanve. Përshë, nuk ka mundësi se me luftën e Bedrit ka tregu sa ai njeri i cili mendon që mund të ketë rahati me dikan që s'është nimonin tonë, besimin tonë, ai është si kur njeriu që lip ujë në mesin e shkretinës. Apo më një fjallë, halo matanej, si kur njeriu që donë të pije ujë prej fotomorganës. E kini pa kur të vëzitish në autostratë? Na herë delë për para si me pas në i liqen. Pilar, kur të afrosh e asfalt ashtë? A më toj duket se u është liqen. E shësoj të në fotomorgon. Prej larkë duket se ka ujë, kur të afrosh nuk ka asë një sen. E këtët të cilët mendojnë, edhe kanë këso ideja, njënt janë të mendu e si kur fotomorgona. Thot njëri dyt i jahudive që ka shku e seftën Palestin. I diti që ka hinje. Po flas, i diti, jo i por i diti. A i thot, ne jetojmë gjallë kur kena armiq. Te i thuj, sa duesh boniftar me to. Kjo do thot që lufta e Bedrit në ka të reguar që imani besimtar duen të jenë të din ku i kanë konfite veta, në qëfar mënire duhet me jetue dhe si duhet me jetue. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej mësimit të Bedrit e marrna që ka marrë pjesë vetë pejgamberi alaihi salatu wasallam. Veti ka radhit Safat radiallahu anhu. Ka hina për Safu shtart. Ka pas një shigjet me veti dhe kush ka dalë jashtë Safit? E ka prek, ka thonë, këthe unë Saf. Tëri sa njoni prej sahabeve radiallahu anhu, e ka pasem një Sawad, e prej e kam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot këthe unë vend, ja Sawad, mba hinë reshtin, mba në drejt, thot valla më dhim të ja Rasulallah. Po thot merë hak atër, thot valla po do marë hak. E thot merë hak, thot jo, jërë thot a shpaloj, e thot se mke kap ati, jo mbi tjesha, në lëkur mke kap. E thot nuk është e parabartë si mbi tjesha me të preken, si në lëkur. Shpalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam trupin e ti të ndershëm, edhe e puth. Dhe i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që e të boja se watë, thot jërë sallallahu apeshe, se se të ota është e dzejër, këtu ja gjallja i vdekët, një orë për dhja vendot. E thot në tjese takimi jam i fundit me trupin të në tja Rasulallah. A përshim një sahabët radiallahu anhum, se e ka ndosh për nga merin alai salatu wa salam. Ka ndosh shumë radiallahu anhum. Sahabët radiallahu anhum, janë kanë lezër të cilët gjdo se në kanë dhonë për dinin Allah subhanu wa ta'ala. Prej luftës e Bedrit është një mësim që mirët që fitoria është ndorën Allahot. وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشْرَى لَكُمْ وَلِتَطْمَئِنَّ قُلُوبُكُمْ بِهِ وَمَا النَّصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ Allah subhanahu wa ta'ala kat
Thot, jo ka po juve mishde për ju këtë fitore. U elitat ma inna kulubu kumbi, që të qetësohen zamrat e juaja. Trahatoni ta dini që e kini një Allah i cili ju ndimon. Dhe ndima është vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala, El Aziz që është i fuqishëm, El Hakim i cili është i urt. Do të preksojnë kupto që ndima nuk vjen pse ne jemi të fort, por vjen prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur muslimanat i humbin, pa më parazi qëfar do kohen, qëfar do gjendje, qëfar do situate, kur t'i humbën, dinja se musliman nuk i kanë zbatu urdhënat e Allahut. Nuk i kanë marrë sebepët të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala na ka porosit. Kur do humbin, kur do ketë fatkeci, dinja që ka diçka se Allahu thot ndihma, fitoria është prej onës të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë Aziz, i fort, Hakim, i urt. A kish mundësi Allah subhanahu wa ta'ala ta shkatron Ebu Gjalin dhe të tjerët si i shkatroj ato që ishin maherët? Ka pas mundësi. Por urtësien që Allah i din e kalon që të përleshen sahabët radiallahu anhum me ushtrin Ebu Gjalit. Pre kësaj që një musliman të marën çdo herë të marën sebepet mas pari. Mos të mbashtrohen kur që vjen fitoria. Kështu kuptohet. Këto që të jenë vetëm që të mbështetën Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse këto nuk i marën sebepet, nuk i mbështetën Allahut subhanahu wa ta'ala, e kanë shumë zorë që të hecin për para. Prej, mësimeve në Bedër që ka ndodhë është mitësia dhe armitësia. Mitësi dhe armitësi. Prej veprave, prej ndodhive që ka ndodhë në Bedër, që ka tragu sahabët radhiallahu anhum se feja Allahut, dini Allahut, ka përparësi për çdo sendit. Ebu Hudhejfe, ibn Utbe, ibn Rabia, ki ka konë musliman në safin e muslimanve. Baba i ti, vëllai i ti, minxha i ti, këtë kanë konë safin e mushrikave. Është të çuditshme. Vetëm ki musliman. Në këtë anë, ato tjerë këtë. Baba, minxha, vëllai, vëllai nuk e njerëzit lartë. Me gjitha gjithë këto jenë vranë në Bedër. Abu Bakr radiallahu anhu, safin e muslimanve, djalit i Abdurrahmanit mushrikave. Amon, pes pari se ka bo Abu Bakr i pëso djali vetë. Musab ibn Umejri, e konë që ka bo e të flamurin e muslimanve. Vlajti Ebu Aziz, ka ra ropë në dorën e një ansarit. Rob, kur e ka pa, Musabin, kur e shevlaj vet, ky e ka zonë rob, thot e, shtërngoja që këti prangat. Thot pse, thot nona e këti ka shumë pare, se vlaj jem është. Thot o vla, këtë këtë hujtë për i thë për mu, thot vallaj, këtë e kam vla, jo ti. A për shifë një moni, që thash maherët ndarje, dalim, që shkjo ndarje. Ka thonë shtërngoja, konopin forë, se ki ka pare, ki jetë. Vesh ta more prap. Shiko subhanallah. Edhe pse se nuk kon mujarrad kelime, nuk kon vetëm se një fjalë goje ka thon këtë kam vëlla. Por sahabët radhiyallahu anhum e kanë treguar besnikrin, vëllazërin tamam në Islam. Edhe as pak nuk e ka kap mëshira. Prej mucizeve që në luftën e Bedrit që ka ndodhur, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka treguar që thash më herët, prej tyre është kon Umayye ibn Khalefi. Umayye ibn Khalefi ka pas kur ka nis për në Sham me bo biznis, tregti është ndal te një sahabi që ka pranuar Islamin, Sa'd ibn Muadh. Kur ka ardhur Sa'd ibn Muadh për në Qabe, është taku me këtë. Vjen Sa'd ibn Muadh pas islamit, të bën umra.
Edhe takohet me këtë Umej ibn Khalefin dhe i thot, shiko me një kohë, me një periudh kur s'ka njerëzin qabe, se ka në rrezika të me bëj tavaf. Thot që të bëj qabe, të bëj tavaf, umra. Në regull, e shikon ai terrenin Umeja, këtu bëj tavaf kur Ebu Gjehli. Baba i Gjehli, para mendojni, baba i Gjehli. Ebu Gjehli, edhe pse ka thonë Ebu Hakem, baba i urcive, më qëra kemi, qëra i që këtë komplet sa kile ka pas, qatë qëra jo konë ignorant. Kur e shë, sa t'i bën Muadhi duke bo tavaf, thot t'i bën tavaf këtu, dhe ju e kini strehu Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, dhe shokët e ti, dhe janë ngrinë me fjalë. Kur janë ngrinë me fjalë, t'i kanë ngritë fjalë, ndërhin që ki i mushriki që i thash darja, që i ka pas shokë, e i thotë, mos janë grezonin e bua kemi, të bugjelit mos janë grezonin, thot qysh më dhe mos janë grezonin, thot ta ndalik i thot biznisin shamë, së në kaloj shka unë në Medine. E pas taj e kap, Saad ibn Muadhin, ki që cili u të regov ke i mirë, pas taj thot lenëm se po të kalzoj diçka, ha? Thot e kam dëgju për nga merë në Allah që i kam e të vrajt ti. Ki të ranohë, të shlonë më njëherë. Thot Muhammedin, thot po. Thot vallaj nuk rajnë. Shiko që kanë ditë më shrikët, vallaj nuk rajnë. A dhe ndalët më njëherë. Ta që të gruje, thot gruje, kam një halë, i ka shku të shirja, i ka shku të takati, krejt, thot ha, thot a dhja dostin tem tjetëribit, thot po, sa di për madhin, thot e di shka më tha parzit, ha, tha më tha që e ka dëgju Muhammedin që i ka me më vrajt, tha vallaj, a i nuk rejnë, bur jem, rajo, më zdil të ashtë anej për Mekës, shiko, e kanë ditë o lezër, që për nga meri sallallar sa më shë besnik. Kur nisët karavani, Ebu Gjehli i thot hajti, thot jo. Thot hajti, për një dytit, një dytit, sa t'ashti Ebu Gjehli. Jo, u ka tut. Para me do ka shpi ka marrë parfime dhe i ka thonë parfimosës si gratë, se gratë rinë në shpi nuk dole në frantë. Edhe i nati e ka kapë, krisur e ka dole dhe e ka qullu me shigjet dhe ka ardhë dhe ka vdekë. Kur e ka po të piskat ki të u këthi në shpi të gruja vetë, i ka thonë, po mora atë kalzoj ti, a i shoki e thribi që ka me ndodhë kjo, pse shkove? Jo thot nja o ka realizu qatë që ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam. Nga hadithi që ka orë nga Enes ibn Malik, radiallahu anhu, të regon që pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam, thot është që natën në Bazdarke, në Bedër, dhe ju ka thonë që tu është vendi filonit, që tu është vendi filonit, i shenja, dhe gjithë thot pas asaj i kina po që në vra. Prej mugjizeve, a kanë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abbas ibn Muttalibit i ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë ja Abbas ku e ke fçë parat, se ka thon skam, ka thon ku i ke fçë, edhe ai ke thon gruas helbet un kam me dalsha në front, helbet vdes unë, parat janë vorros me çket vend, to parat janë të Fadlit, të Abdullahit e në Kethmit, tregjem vet vet. Ai tranohet. Thot këtë ma betë se di kërkush për veç mu me dhe gruës time. Thot parët i kishtin toke në plusja ke dojt, filanit, filanit, filanit. Dhe po ashtu edhe thot Umeri ibn Wahbi bon një kontrat me dikant tjetër dhe thot që me shku me vrape nga meri sallallahu alaihi wasallam. Por dhe të shkoj kurse dhe shku djalin tem të aliroj tja parë dhe të marrë djalin tem. Në realitet a i ka bo plan që mi bo atentat për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe ja merë, thotë të kini bo ti edhe safoni që ketë ma vetë, shpjen të ndë, thotë të shëduen la ilahi illallah, ketë thotë se di asë kusht jetër. Shikojni, to e në mërkullit, u kashë, thotë i bën kajmi në Zadil Me'ad, u kashës ju ka thi shpata. A është të logikë shme gjemë? Shpata ju ka thi u kashës. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam merë një drunë, a dhe thot mere ja u kashe. Mere, cop druni. Mere ja u kashe. Thot e lëvizi bot shpat, që sëndret, që pret. Thot teri këtë shpat e ka pas teri në kohën e Bubekrit në luftën e mërtejdave. Kjo është prej mugjizeve, prej mrekullive, që i ka pas për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që i ka dhonë Allah subhanahu wa ta'ala. Ashtë që thot doktor Ebu Shehbe, thot, thot ashtë prej sendeve të gajbit që ne i besojmë,
që prej mrekullive që ti ta shosh një dru, një cung, një të marrësh dhe të botë shpat në dorën e një sahabijut që pret dhe ndryshon, vallaj kja është që vetëm se të arrit imanin edhe të shtohot vullneti. Po ashtu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam prej mësimeve që i marrna është që ka ardhur një mushrik te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe ka thonë ja Rasulullah, do të ndihmoj unë në luftë. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë ktheu se ne nuk kërkojmë ndihmë prej mushrikit. Kjo mesele ka mesele tjera, a bën as bën me kushte, por nuk ka, do të thotë vetëm si që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e ka kthi mbrapa. Këto ishin disa mësime prej mësimeve të luftës së Bedrit që ka ndodhur. Edhe pse ka plot e plot dobi dhe mësime që i marrmi, lutemi Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na ban prej atyre të cilët përfitojmë prej këtyre mësimeve që ka ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që mos ta marrna në jetën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam vetëm ta lexojmë, ta kalojmë kohën, po jo çdo lëvizje, çdo vepër, çdo hap që ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka urtësi, ka mësime që ndoshta do të na vinë neve në një ditë prej ditëve sa të jemi në këtë dunjo. Lutemi Allahun subhanahu wa taala që Allahu ta na ban prej atyre që marrmi urnek pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe ecmi pas hapave të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Edhe kjo është një ndodhi që duhet normal çdo Ramazan të kujtohet muslimanëve, se kjo me të vërtetë ka qenë ajo dita e cila është ndajt e kota prej të vërtetës. Lutemi Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bëjë çdo herë pasues të vërtetës, edhe të jemi çdo herë armik i të kotës. Allahu ju nderoft, Allahu ju shpërbleft. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.